pronari fondacionit ungjillor që ka fituar këtu, më thënë, bërë një akt ekspertizë private të gjendjes fizike, teknike të palatit, kontaktojt me avokat dhe me këto, do më thënë, ndërtojt dosjen dhe u paraqit në gjykat. Shtu që në rastin e palatit 153, dhe isha la më dëgjojnë njerëzit tu, nuk e di se sa në dëgjojnë, ajo që ndolli është që gjykata ka gjetur, do më thënë, qoftë pa rregullsi procedurale, në mënyrë si kanë proceduar bashkia për prishjen e pallatit, bashkia në kombinat ka prishur edhe pallatet, domethënë pa ndjerë vendimin për prishje. E kanë ndjerë më vonë. Jan raste që avokati i popullit i ka identifikuar. Pa. Pra çfarë ndodhi? Gjykata në rastin e këtij pallati 153 dhe ka gjetur, domethënë që prishja e pallatit është bërë në kundërshtim me të gjithë rregullat dhe ligjet. Dhe i ka, me qënë se palati është shëmbur, i ka akorduar personit, dëmë shpërblimin, pra, që i takon, si pas një vlerët të saktuar, dhe këtë e ka akorduar gjykata. Ani, personi mund mos jetë dakord me vlerën e dëmë shpërblimin, dhe me sa diun a i do të apeloj këtë, ka të drejtën për të apelu, por ajo që është e rëndësishme, në lidhën e palatit 153 dhe kam thënë disa herë këto ditë, është që ndryshe nga pallati im apo një numër pallatesh të tjerë që ne luftonim për të mos u prishur. Se ky ishte dëm kapital. Nëse prishet pallati, do thonë është bërë prishja e pallatit të çonë një dëm të tillë të pakthyeshëm. Ky pallat u shkatrua dhe personi që ndoqi procesin përfitoi pas shkatrimit të tij, pra përfitoi dëm shpërblim monetar. Vlera e këtij akti, këtij vendimi, është që të gjitha ata banorët e atij pallati kanë një precedent tani. Në qoftë se një vit e gjysmë përpara dikush mund të mendonte, kush e di sa do zgjasi gjyqi. Pa le fitoj as fitoj unë. Nuk kam para për të paguar avokatin. Kush e di se si do të më shkoj halli mua, do më mbajnë bashkia në listën e përfitimit apo s'do më mbajnë, pra frika nga më të ndryshmen. Ky rast ju tregoj, që nuk zgjat një jetë të tërë, maksimumi një vit, dhe nëse gjykata vendos në favorin tënd, do të thënë, në këtë rast ka qenë, vendimi ka qenë shumë konkret. Në këtë kuptim, kushdo që është banori i atij pallatit, nëse dëshiron, mund të shkojë të trokasi në gjykatë, sepse është vendosur një precedent. Nuk jam i sigurt nëse ata kuptojnë rëndësinë e fjalës precedent që ka në sistemin gjyqësor. Më thonë, dhe nëse ata do të kërkonin, do të avinin qeverin, qoftë Ramën, qoftë Velia në një pozicion shumë të vështirë, sepse do t'i duheshë të dëmshpërblente të gjithë banorët e ati palatit, dhe dikush madi mundet kërkojt dëmshpërblim për dëm psikologjik.